Ja, po të pyes tani, kush është ky personi që di ka gjithçka për ty një herë? Po, më trego. Partneri im di çdo gjë për mua. I di të gjitha. Po. Ti ke një partner? Po. Sa vjet e keni bashkë? Kemi goxha, është viti i dytë. Është viti? Viti i dytë. Au, sa të ishte. Viti i dytë. Viti i dytë që jetoni bashkë, jeni të lumtur. Jo jetojmë bashkë. Okej. Okay. Por pjesërisht. Që po jetojmë një ndjenjë shumë të bukur. Që nuk ka lidhe as pak me famën, me media. Jo. Jam përpjekur të qëndroj larg personazheve të njohur. Ishte nga këto dashurit shumë me shikim të parë apo ai tentoi disa herë sa të ndjesë? Jo, ka qenë me shikim të parë. Vërtet. Po. Po ma tregon çfarë. Unë nuk e besoja, por ne jemi parë në një bar. Okej. Shumë rastësisht. Edhe pash portretin e tij shumë të bukur. Me sy plot jetë, që unë, për mua syt janë pasyra e shpirtit, e thash, këta sy s'mund të kenë kur një shpirt të keq, ndërsa, kur e kam pyetur, mendimi ti i parë, sepse kemi qëndruar disa minuta, dhe më thënë që nuk po hiqnim shikimi nga njëri tjetri, thash, qëfar me ndove? Tha, thjesht e vullosa, kjo dhe bëhet e imja. Shtu thaj. Keni plane për gjëra? Jo, nuk bëjmë plane. Okay. Jo Ronaldo, nuk bëjmë plane. Unë do shijoj çdo ditë të jetës time. Dije mua më vjen shumë mirë që ti je lumtur me këtë personin që ndoshta më tregon jashtë kamerave. Ta di. Intereson një herë. Gjensila Pere, dy pika. Qyqja, ku të tregohet gjë ty sa hiç mendjen unë. Tani u kujtova. Jo, do mund të tregoj gjëra të tjera partnerin jo. Partnerin e dua larg kamerave. Ju lutem. Nuk ta nxjerrmi, nuk ta nxjerr. Jo. Dgjom. Gjensila Pere do të hedh në gjyq Robert Aliajin. Çfarë ndodhi me këtë gjyqin? Ashtu si dhe me ty, më fal, me Ronaldon, pa? Që ndodhi ajo përplasje që ndodhi dhe ti mund të prekesh, mund të lëndohesh. E njëta situatë deri diku ka ndodhur edhe me Robert Aliaj, për të cilin unë kam gëzuar dhe vazhdoj të gëzoj respekt për figurën që ai është. Për atë çka ai përfaqëson. Nuk mund ta bëj apo ta zhbëj unë atë figurë, ashtu si nuk më bën dhe më zhbën dot mua Roberti apo dikush tjetër. Është shumë e vërtetë që në ato momente unë realisht e kam menduar dhe e nisa. Por në një moment të kujtova, thash, okej, leje, për e stopoj, sepse është edhe një procedur shume e çuditshme dhe të ngel ajo dënimi, sepse as ai nuk e mbron dot. Keni pirë një kafe jashtë kamerave? Jo, deri në momentin që u përplasëm për sëri diku. Nuk është se ai të tha amandën, si la mos më jidhë në gjithë. Jo, fare, nuk ka pasur kontakti, ka qënë zero. Zero, zero, zero. Por, e për sëris, edhe jashtë kamerave, njësoj si që ka ndodhur me Ronaldon, ashtu si që ka ndodhur dhe me Robertin, asnjëherë nuk kam treguar munges respekti, ndaj figurës të tyra. E, kuptaj. Nuk e di që kam bërë ata me mua. Vizila, ke armiq ti sot? Unë s'kam pasur asnjëherë armiq. Sepse unë s'kam bërë kur diçka me tendencë, apo unë nuk kam bërë keq. Nëse dikush ka probleme me mua dhe unë se di, do të thotë që problemi është i ti dhe jo i imi. Unë nuk kam asnjë armik, unë nuk kam asnjë armike, dhe të gjitha marrëdhëniet e mia, sidomos shoqërore, unë di t'i zgjedh. Dhe sidomos në raport me televizionin, kudo ku un kam shkuar dhe kudo ku kam pasur projekte apo angazhime, kam ruajtur atë marrëdhënien për aq sa ne kemi pasur të bëjmë. Mendoj që i tham të gjitha apo si tham të gjitha? Ne të dy faktikisht nuk duhet të ishim ulur këtu, po duhet të kishim marrë një kamera me vete nëpër kafet tona si dikur. E nëse do uleshim në një kafe si dikur, që me thënë të drejtën më mungojnë, sepse unë mendoj që kemi qenë shumë miq të mirë. Edhe ne kemi vite që një jemi, pavarësisht kësaj shkëputje që ndodhi për atë që ndodhi. Dhe ne të dy nuk mund t'i themi kur të gjitha. Sepse jemi fix Tomi e Jerry, si që kemi thënë. Si dhe prit. Sqaruam shumë, sqaruam për plaset e fora televizive. Hape zemrën nga aspekti jotë familjar dhe nga aspekti jot personal. Sqaruam të gjitha gjërat të bujshme që Gjensila Pere ka zjerë këto portalet online.
Dhe mendoj që ishte një intervistë bukur. Që unë e shijova pa fund. Gjithsesi, Fere, faleminderit që ishe sot në Mos i Bëjmë Top, por përpara se të çojmë në komp dhe të bëjmë mbylljen e sezonit, mos harroni të gjithë ju që shkoni në qytetin e mrekullueshëm të Sarandës të vizitoni Jungle Lounge Bar, rooftopi më i ri në qytetin e Sarandës, të cilin e gjeni lehtësisht në Pedonale, siç jeni famet fantastike në Leduoll, por e gjeni edhe në Instagram me po të njëjtin emër, nëse do duhet të rezervoni për tavolinën tuaj. Është si një xhungël e vërtet. Nuk e di nëse ju keni provuar ndonjëherë xhungël, por thuhet që është interesante. Nëse la çojmë në mes të skenës për bërë mbylljen e emisionit. Ishim në Mos i Bjerë me Top me Gjensila Perën, të cilën falenderoj shumë dhe një herë. Faleminderit. Uroj verë të bukur, pushime të mbara. Faleminderit edhe për ty. Uroj shumë që sezonin e ri televiziv të të shoh atje ku ti përmende dhe unë të pyeta në fillim të emisionit. Edhe unë e shpresoj. Faleminderit gjithëve që na keni ndjekur çdo javë në Mos i Bjerë me Top në diell, nuk po i hyj lojës së falënderimeve se kurse kanë pasur qejf se është një histori e gjatë dhe një lojë e vështirë brenda për të luajtur, por faleminderit të gjithëve ju që e doni dhe e bëni me shumë dashuri punën. Jeni ju shumë të rëndësishëm që e bëni këtë program pastaj vion. Faleminderit një herë. Faleminderit. Sigla e diell vazhdon edhe për sot.